Valla jo, se unë s'kum pas kurrë femën. E kismet kena me qitë numrin aty në Facebook edhe kena me qitë kërkojmë nuse. Që dy djem të Gilanit. Dy po lypin nuse. Mos e hupni mundësinë. Sa femna? Vallaj, veç tre. Se di, s'muj mi një. Qatë shumë e demek, ha? Shikues nderum Don Juan i Gilanit. Në çështë Gilanit. 2010, 15 po. Edhe po më vet sa femna i ki. Pisën e dyjave. Cillën e ki për shpi, cillën e ki për kështu të kallzëm. Që atë ec, ko ec. Ec, ko ec, ec atë. Po çka pi kam mirë, pse belen dostin vet? A, çka me bo? A lihet dostin vet? Ja, Ja, s'lihet Ja, dosti. Po valla me thirr femna e len. E, thirr femna. Qa ti edhe këtë len? A e len me thirr femna ty me dal veç me femna pa to? E, po, më rështë që, pse jo, pse mos me lon. A i kthejnë apet unë me këta, s'o kur gjë. Shoki mirë nuk të harron. A ke pa, shoki mirë baki 2-3 muj se shej, shoki që aty venin e vetë e ko. Ha veç. Me lon femna bet apet e ti kthehet. E, Po, apet e A një se s'ko lidhje se kjo s'mjellot, edhe pse, ja, A si dhon? Ja, nuk e nona, ja. Femna keni tash mos e puna femnave. Ja, unë jo për vetën një sek. Jo, asone vallaj. Pse valla djem mirë, po ka 2 metra gati, po pse single? Po, qysh po do tash, qa me Alo bo? tri po menojna. Ish falni me rënë, se me hera një herë. Ha, ha, çek. Alo tri po menoj që alo jo miri edhe Sa pak. veti ki vllai? 23. 23, mos ani ka tu kanë fëmijë. Po po du edhe pak më kënosh të tanase. Ata ma të zot, Ata ma zot. po ma të zot. Që më kënaq, pse as nuk kënaqesh njëri me grua? Jo, ve çfarë? Pse? Se s'më kënosh se s'tana. Ja kanë njerë botë si vlla. Qa ta? Si vlla, do të gërditet po, shpejt. Gërditet, tani ma mirë shtë që peshijojmë jetën njerë sa jena tri edhe kur ti vje koha, kur ti vje kismeti që ata. Ti sa veti ki kallzëm? 24. Ti kur e ki njet? E pasën ozën kish kismet. Po s'pe di tash kur e ka shkruaj nalt. Që to ma pas kanë thonë dashni, ma pas kanë thënë. Po, a më këshër ai nalt ta shkruan pak edhe ti pak dush më shkru Po po. normal, normal. E, Po veç për atë Qa nalt ta? vallahi. Po dhe, Pa ja bo izmetin e pak Pa ja bo izmetin na pak s'vjen. S'vjen. Kështu që Atë ka lëndu në hënaj femën. Ata ka tha shpirtin në hënaj femën. Drejt kallzëm veç. Drejt. Po, në burr. drejt jo. Kurra? Jo, kur. Ti pak më i vëç, Jo, po shihesh. valla jo se unë s'kum pas kurrë femën. Për të toj. Që mos ki pas kur gjë. Që të se që të se Jo, bes se s'm kon kështu i dashuruar, s'm kon Asnjëherë, asnjëherë, jo. Pse? Që Playboy pas kalut me femna. Herë me një, herë me një. Ja. Ta kam sa femnë se ti, po shihesh pak më gjallë. Sa femnë e ki pas në më shumë ti? Sa femna? Vallaj, veç tre. Se di, s'muj mi një. Qatë shumë e demek, ha? S'muj mi një, jo valla. Veç pak se që ky ka pak më. Shikues nderum Don Juan i Gilanit. Në çështë Gilanit. Sa i ki pas parafërsisht me tamin? Jo, Pa, saktë, jo. se saktë se ne dim asnjëri. Sakt. Unë s'kom pas kurrë, për shembull. Për mi 10, 15 po. Do më thonë, 10 15 femna edhe asnjë s'ke mujt me dashta më tamam. Ja, s'kum mujt më pa i tash. Kur ti vje reni na njënës, Me e dasht. doj, e doj, pa. A kanë kajt për ty kallzëm? Ja, me kajt, ja. Ja, nuk jam ashtu Jo ti, zemërthys. jo ti. Jo, po da, mo zemërthys. Zemërthys i nuk jam, kalon ja, 15 s'jam femna, taj zem. qysh jo. Ama si kom pru punën mu dashuru ato, që ato. A veç me dal me kry punë edhe ti rrugëson në rrugëstan. Po, sha me bota, s'është. Tash e do fol me naj femën ajo? Po, Po. tash Me sa e po. do fol për momentin? Po, me dy. Me dy. Po. A e din ato që folin me ty ajo? Ja, se di. Se di. Se di, ja. Sa Po femnë mi e ki kallzu, se ai qanë me dy lugë me pas një. Po, e ti që bëhet Po, me dy? dhe, po, amo se di. Qa po ta mi jep unë asnjë njëfshëm, po. Do thonë tha i ki pas 10 deri 15 femna. S'ki Po. mujt me dasht asnjë. Ja. Po i tash, s'pe di tash, nështë na një unë se vje kismeti me dasht, se di. Na një, naj herë. Po, be. Nëse ai, naj herë vjen. Kismet që menoj me kriju familje. Kismet pse jo? kastrati. Po. Tregom, a ka me që i ka çpisa hiq? Po ka që i ka qpis. Ka, veç du të me lyp. Ka që i ka qpis, sa Ti e tu dush. lyp. Po kismet që asaj rruge jam. Qësaj rrugë, po, Po. qësaj rrugë, që i këshpis lyp me dy femna të vul. Po, amo tash, a din qysh. Kur këshësh me kap në një, dush mi do pak. A be de, këshyr cila po të përshtatë ma shumë edhe. Pisën e dyjave. Cillën e ki për shpi, cillën e ki për kështu të kallzëm. Ha, tash. Ke zonë goshtë të. Po pse gosht e bën në burr kallzë drejt. Po, se dihet. A Njona menon ka... dyjat për shpi. Ja, s'më, ja, të dyjat për shpe, jo. Ka thon burri për 7 gra. Burri për 7 gra, po jo se ato tani rrokën. Njonës një shtëpi, njonës një shtëpi më marru. Po njonën ka të parë, njonën dytën. Ose shtëpia dom, ose dyjave ka i ka Po, shtëpi. Dyja ka një ka. Ti, gentleman, let's go, ti tjetri. Hajde po mos mek, mos mek, hajde këtë. Ti që kë? Që kë s'do koni dashurum kur? Ja, jo, s'm kon dashuruar. Pse? A ki lu me femna drejt kallzëm? Ai ka me kallzu shumë, ama ai s'po vjen ai qaj qetri. Pse? Ai ka shumë, shumë ka. Hajde, hajde pak. Hajde, hajde pak. Po hajde pak, 2 minuta që këtu. Hajde se që e krëtë. Shne. Shne paç. Sheqer sa dhanë ato të tretën se më kishin djeg, vallaj. Ti e koni dashuru më herë? Jo, be. Jo. Pse be? Në, në kërkim të fatit. Në kërkim të fatit. Po. Qysh date mos, hajde, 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 ka më baba, baba, kitë, ja, gjujna ka i qikë shpis, që non, nona, len. Ja, nonës do të më ja çel telefon. Qele nonës e thujt, non, ta kom gjetë një rob të hajrit. Ha, non. Thirrëm me parët një të më dali numri t'jepi këti gjalit Gilani që keni me shku të na thonë. Ani se jam qëtu në intervist, me, më kanë marrë në intervist të, a dhe që dalin nëpër qytet, ta djem. Po çka ka lidhje me të marrë po intervist? Po më vet sa femna i ki. E, hajt thirrëm se njeri është në bar. Hajde bu, hajde. E, për hajde të kam, po të më të feju djali. Aha. Që s'po ta dhe kanu se dije. Kjo, jo, kjo e dëm, po ku me ditë ku ka kunë në zonë diçka. Tregom një, mos pjau gjem, ku mundet naj çikë që çaj pëlqen, ku mundet me gjetë? Po, tash ti... Kallzu, jam një jam një lloj Instagrami kallzu. Instagramin, Auran, Beluli, shtu. E kësmet kena me qitë numrin aty në Facebook edhe kena me qitë kërkojmë nuse. Kërkojmë nuse. Nuse për shpeja. Nuse për shpeja. Ty ato çika të cilët shkruajnë përmes kësaj interviste dhe kanë qejf me pas diçka me ty. Ku mund me po, gjetë? Edmond Beluli unë jam. Edmond Beluli. Ç'e ki po. snapin kallzu? Edmond Beluli, që ashtu një. Snapin i ki. Po po, Edmond Beluli krejt. Ç'do të më çika që me të pëlqy ty? Çfarë kritereve? Po s'pe di tash. Përafërsisht. Po më kon e kështu normal kom qef me pas të bukur. Bukur. Po. Okej. E bukur, e majme, e vesh me mirë. E majme. Po, po ceta. Po, e po ceta, e vesh me mirë, qështu, qëta. Tani, ta kqyrmi. Tu po, tu po. E për ty doj? Po. Që do të më kone ajo vajza që ty të pëlqen më shumë ti? S'ka lidhje për mua, nuk e kqyri në kështu në hi, edhe veç të më konë çikë e mirë. Çikë e mirë. Çka s'po. E shpis mirë? Po, çikë e shpis. Pa da kis çika. Që dy djem të Gilanit. Po, Dy të po lypin nuse. Mos e hupni mundësinë. Mos e hupni mundësinë. Po që ju presim për kontakt, snopat ja u lam, po. Instagramat ja u lam, presin kontakt atë dy djem. Faleminderit. Çka kishe pas qef me thonë eksit, kallzon? S'kam, s'kam mesazh. E ti? Veç suksese në t'ardhmen. Ah, që dura. Ju rujt zoti vllashka. Respekt, kaloni mirë, mos lëndni, për mirë. Ciao, ciao. Valla jo se unë s'kum pas kurrë femën. E kësmet kena me qitë numrin aty në Facebook edhe kena me qitë kërkojmë nuse. Që dy djem të Gilanit. Po, Dy të po lypin nuse. Mos e hupni mundësinë. Sa femna? Vallaj, veç traj. Se di, s'muj mi një. Qa të shumë demek, ha? Ti kus në rrugë Don Zhuani Gilanit. Në çështë Gilanit. 2010, 15 po. Edhe po më vet, po më vet sa femna i ki. Pisën e dyjave. Mhm. Cilën e ki për shpejt, cilën e ki për kështu të kallzëm. Që që jadët, ec ko, ec, ec ko, ec, ec atë. Po çka, çka pi kam mirë, pse me lën dostin vet? Po çka më bë? A lehet dosti vet? Ja, s'lihet. Ja, s'lihet dosti. Po valla me thirr femna e lën. E, me thirr femna. Qa ty edhe këtë lën? A e lën me thirr femna ty me dal veç me femna pa to? Po, më rështë që, pse jo, se mos me lon. A i kthejnë apet unë me këta, s'o kurgjo. Shoki mirë nuk të harron, a ke pa, shoki.